Tobi, Pain, Conan dhe Zetsu janë tre themeluesit e organizatës Akatsuki. Që organizatët të zjerohet me shumë anëtar, ata duen të du luftojnë me ninjat më të mirë që ata kanë synuar që t'i fusin në grup. Naruto Shippuden, krijimi i Akatsukit, me datë 20 janar 2022 do të postohet vetëm në Alptuns. Nandiqni.